Kandidati i Partisë Demokratike Rrok Dodaj gjatë turit të tij elektoral u ndal në fshatin Qeret të komunës ku ai drejton prej 4 mandatesh. Zoti Dodaj si gjithnjë edhe në këtë fushat, në këtë zonë u prit me entuziazmin e fitores, ndërkohë që nga Qereti sekretari degës së Partisë Demokratike në Puk Ferid Ringaj nuk e anashkaloi dhe akuzat që po bën kandidati të majtës. Ju ftoj që mos bëni eksperimente, pasi kemi ne ofrojmë alternativën më të mirë. Me potencialin, me bagazhin, me përkushtimin, me interesimin direkt dhe punën e prekshme për çdo banor, për çdo qytetar, ndërkohë kemi edhe krahun tjetër kundërshtar politik, që vërtet kemi Partinë Socialiste, por kemi një kandidat që nuk është produkt aftë një kandidat e Sajum. Ne nuk kemi nërmend të merremi as me sharje, as me ofendime, as i lloj që a kanë tabjatin, për e thëmë gjurë popullore, se e kanë tabjatin e thë, për le, kemi dignitetin, kemi respektin, sepse ne i konsiderojmë banorët dhe qytetarë të gjithë një lloj, dhe s'kemi pse të kryejmë dasi dhe ndarje në këtë fushatë rektorale, por jemi sepse këtë jetojmë të gjithë bashku edhe pas datës së 1 qershor, pra të dashurojmë dignitetin e sy, të jetojmë si vëllezër me gjithë harmoninë, respektin që kemi për njëri tjetrin. Ky është mesazhi. Ne nuk dëna me kryejmë dasi as për shkak. Kjo është edhe arsyeja se ne nuk merrem me shkak. I keni gjuhë kundërshtar, dalin në media, bajnë show. Thojnë në ucara është hajdute, Beshir Ifaj hajdute, Rrok Doda hajdute, Nuzhuni hajdute, Fatmir Bale hajdute, Fred Ringa hajdute, tonë hajdute. Por, a standarde që kanë ato. Sëpse janë individ që nuk kanë lidhje asë si herë më administrimin, janë individ që kanë lidhje vetë me dalavere, por ne e dhëjmë stop të një njësë. Ne e kemi largu nga rratë tona, nuk ka lidhje dalaverësh mes individve që kërkojnë që në mërbet pushtetit që mund tjetë nesër, o burat profitojnë për vene. Që në momentin e parë Rrok Doda si ka dhënë emrin Rrok Doda si kandidat i Partisë Demokratike për Bashkinë Puk, të gjithë ato që sot janë gratë shtati tjetër, kanë ardhur natën e ditën e fut mishë stërmish për ova si me taku e me bë kompromise, se ne që jemi çera Rrokun, ne apo i fushuatën Rrokun, ne i morëm njerëz Rrokun dhe i mbledhëm votat, edhe Rroku s'ka nevojë vetëm fushuat fare si apo një grup njerëzish. Në atë moment, stop, avia kuqe, pa kalueshme për atyre, ka thonë ti më vazhdu kundër tij tjetër. S'ka nevojë, nuk bëjmë pazarën kur është qytetarëve. Ti trajtosh njerëzit, ti trajtosh ato me bashkëpunëtorët e miqtë e shokët e dashamirë. Si plashka që shitet, kjo nuk është normal as nuk mund të ndodhë. Kandidati Dodaj gjatë bashkëbisedimit me banorët e Qeretit prezantoi dhe platformën elektorale tashmë bërë gati, ndërsa u ndal tek premtimet elektorale për 4 vitet e ardhshme. Edhe ndonse, sipas kundërshtarit politik, i cili thotë që deri më sot nuk ka pas njerëz profesional në para administrata, nuk ka pas kryetar komunash të përgjegjshëm, por vetëm një kryetar kooperative i cili mori turizmin e Pukës. Vëbam, jo prej durve të tia, por prej kalumës kuaj e ka gzu për disa vite, unë dhe i them që edhe në sekretari bashkisë në esërun, ndonë se nuk di asë me shkryt, asë me lezu, administratët do tjetë një nërë administratët modet në Shqipëri. Te garanci do jere banorve Qerretit, banorve Gjegjenit, Trabes, Puks dhe Qelsit. Unë sot këtu nuk vi kret me hamendësime. Ata kundërshtarë tjerë thonë komuna Qerret, kryetari aktual, ka punu deri sot s'ka projekte, s'ka letra, s'ka dokumentacione, gjana tja. Por, unë të t'i thamë, kryetari i kooperativës ishë që komunat kanë funksionu me ligje, kanë funksionu me projekte, me buxhete dhe e kanë menaxhu aktivitetin në ato njësi vendore, me projekte, me buxhete, edhe me strategji. Do të bëj të mujtëm për 4 vite të ardhshëm që mos ngjeret asë një fshat, asë një lagje, pa u përfaqësu me punë dhe me mira materiale për familjet e tyre. Për fshatin Qerret, një garanci e plotë do tjetë punësimi. Kam lidhë kontratë me një projekt të e për ambicios
e cila, i cili do të bëhet mbrojtur punësimin e mbi 100 familjeve në këtë territor. Për fshatin tuaj, garanci do të jetë edhe rruga turistike e cila do të fillojë shpejti për te kalaja Dalmacës, do të jetë do të bëhet edhe një zonë atraktive për turizmin. Për fshatin tuaj, ujësillsi jo vetëm më sa kena bërë deri tash, por do garantoj një ujësillës standardeve shumë më të mira. Në mbështetje të zotit Dodaj në Qeret, ishin dhe kreu i bashkisë Pukës, kreu i komunës së Gjegjenit dhe antarë të tjerë të kryesisë së Partisë Demokratike, ndërsa vetë banorët e Qeretit nga ky takim zgjodhën t'i uronin fitoren zotit Dodaj.